Besimtarët myslimanë të gjithë botën festojnë sot Fitër Bajramin. Mijëra besimtarë shqiptarë kryen faljen e namazit në orën 6:40 në Sheshin Skënderbej, Tiranë, në drejtimin e Kryetarit Bujar Spahiu. Besimtarët myslimanë kremtojnë festën e Fitër Bajramit pas 30 ditësh agjërim. Ceremonia vazhdoi me fjalën përshëndetëse të Kryetarit të Komunitetit Mysliman të Shqipërisë Bujar Spahiu, i cili përcolli për të pranishmit urimet dhe përshëndetjet e kësaj dite gëzimi për të gjithë besimtarët mysliman shqiptar. Kreu i KMSH-së Bujar Spahiu, në fjalën e tij përshëndetëse, rikujtoi dhe shënimin e 100 vjetor të themelimit të Komunitetit Mysliman të Shqipërisë.